Thirrja Metës, sonte të gjithë pranë kuqezinjve, osa mirë me kenë shqiptar. Presidenti Lir Meta u ka kërkuar sot shqiptarve të bëjnë tifo për kombëtaren e futbollit, e cila sot përballet me Turqinë. Përmes Facebook, Meta poston foton e mposhtme teksa shkruan: "Tani të gjithë pranë kuqezinjve, duke uruar më të mirën për sfidën e Stambollit. Osa mirë me kenë shqiptar." Shkruan Meta.